Melissant. Melissant, the mare from Thel. Mare from Thel, my bark. Bem, um momento. De Leoró. Leoró é Freeman Crete. De Ninho vai, Lerelaxime. Nem eu estou pintando. Mer pra frumfel. Mer frumfel me bark. Bem momento. De Leoró. Leoró é frumman grey. Ni musquit, se relaxó, lloró, lloró en creit, de nervat escrien, ni estrupin tant, ni. De vas de tomar a esprim cel, normalist, branda, viaj. Gadar de vendosse vamandia na zemr vendosse vamandia na zemr entanda to bukur ni a zemr entand luxo na zemr. Dieta brandatei caiet caiet no zema cuitorro per ta cuitorro per zembrantante cuitorro per ieta no zema. Esta energia, nia, nia da chorina zembras, nia força na sai, falanderim, nia zembra, se te falanderon, se apoqueces neste pi. Não deve chorar. Nem é. Luxo. Paco Machon. Nem zembra entanto. Para não me deve chorar. Para não me deve chorar. Dendia zembra entanto. Do plot. Não deve chorar. Të plot në falënderim. Ka jetë në zemër. Ndjeje. Është energji. Shijoj. Ndjeje dashurin gjithmonë më shumë. Ndjeje dashurin në zemër gjithmonë më shumë. Njeje falenderimin e saj. Dhe njeje tani të dëshuri, të jetë të energji nga zemra, që njitët lartë si një valë, njitët lartë të fyti, të qëndra e pestë. Njeje dëshuri në zemrës, në qëndrën e pestë. Ni energjin, si njitët lartë nga zemra, dhe po shqen qëndrën e pest. Ndjej, shijoj,
Lejoj energjin të relaksohet aty. Të relaksohet në qendrën e pesë dhe vendos të vëmendjen. Krej të vëmendjen tënde në qendrën e pesë të qafë. Dhe ndjej energjin të qafë brënda. Kujtohu për të. Ndjej energjin të qafë. Shijoj. Përjetoj. Është energji. Është fuqia jotë e komunikimit. Një ka jetë në qendrën e pestë. Ka energji. Dhe ndjeje këtë qendër. Ndjeje si po balancohet, po shërohet, po ristrukturohet. Imagjinoj dashurinë që erdhi nga zemra. Të valë dashurie që erdhi nga zemra. Imagino si një dritë bardhë që po depërton dhe të gjitha qelizët e qendrës së pestë. Ndjeje dashurin si po depërton të qelizët e qendrës së pestë dhe qelizët nga dashuria, nga kjo dritë e bardhë. Po shqen, po rigjeneron, po shëron në balans të plot. Ndjej të gjitha qelizat të qafës, të muskujve të qafës, të indeve, enët e gjakut, tiroidja, gjëndrat e paratiroides. Krejt qelizat në qaf. Po shëron, rigjeneron, ristrukturon në shëndet të plot. Në fuqi, në energji, nga dashuria. Nije këtë dritë të bardhë. Që i pastron, i shliron, i liron. Krejt qelizat në qendrën e pestë. Dhe ndjej energjin. Ndjej energjin në qendrën e pestë. Si ristrukturohet, balancohet, shërohet, qlirohet. Dhe ti je më afër me të vërtetën tënde, i lirë të shprehësh, lirësh, i lirë të komunikosh. Bekoje këtë qendër për të mirën më të madhe dhe ndjeje në shëndet të plot. Ndjeje dritën brenda, në çdo qelizë të qafës. Dhe ndjej qelizat e tua si buziqesh. Buziqesh në lumturi. Në rigjenerim të plot. Le të shëroj fjala jot. Le të ngrej fjala jot. Fjala që thua. Le të shëroj zemrat. Le të liroj mendjet. Le të transformoj jetën. Fjala që thua, le të krijoj jetën tënde më të bukur. Fjala që thua, le të ngrej lart ty dhe gjithë të tjerët. Bekoje fjalën tënde me dashuri.
bekoje fjalën tëndë me fuqi. Dhe bekoj qendrën e pestë në liri. Le të jesh i lirë, të shpresh gjithë vetën tëndë, i vërtetë ti, e vërtetë ti. Dhe në këtë moment tani, kur qendra e pestë është në shëndet të plotë, në këtë moment le të zbulojmë të vërtetë. Ndjeje shpirti i lirë, se shkrihesh tani në hapësirë. Ndjeje hapësirë, rreth e rrotull, qafës. Ndjeje hapësirën rreth e rrotull trupit. Dhe lëshohu krejt në hapësirë. Imagjino se nuk ka asgjë. Je vetëm ti. Je vetëm ti ndër gjengje pastër në hapësirë. Lundro krejt në hapësirë. Dhe shkriju. Shkriju krejt me gjithë hapësirën. Imagjino trupin tënë si bëhet transparent, shkrihet në grimca të vogla dhe ti bëhesh një me gjithçka, ngriu lart në një mendje më të madhe dhe shkriu me gjithçka. Ndjej frekuencat e krijimit, ndjej e gjithë krijimin, botën, malë, lumejt, fushat, yjet, galaksin, universi, planetet, diellin, hënën, gjithçka të krijuar, dhe shkriju me gjithçka. Bëu i madh dhe bëu gjithçka. Ti je gjithçka. Je diell, hënë, rrezet e ngrohta të diellit, drita, yjet, malet, lumejt, toka, planetet, universi, gjithë krijesat e kësaj toke, aromë e luleve. Shkriu në gjithçka. Dhe ndjeje dëshuri. Ndjeje dëshuri. Që ka krijuar gjithçka. Ti je kjo dëshuri. Ndjeje një energji të madhe. Ndjeje një dëshuri të madhe pa kusht. Për gjithë krijimin. Ndjeje një dëshuri të madhe pa kushte për ty. Dhe ndjeje këtë dashuri brenda teje dhe rreth rrotull teje dhe lidhu me të. Bëhu një me të, një me dashurin, një me burimin, një me gjithçka. Ngriu lart nga dashuria. Ngriu lart. Shpirti kënaqur në dashuri. Dhe shikoje këtë tokë nga dashuria. Shikoje këtë tokë me dashuri, si dashuri. Dhe në këtë moment, ti je lidhur me veten tënde të vërtet, sepse ti je krijimi, ti je kjo dashuri. Në këtë moment, ti je lidhur me veten tënde të vërtet, i vërteti ti, e vërteta ti. Dhe shikon këtë tokë të krijim nga dashuria. Pyet veten tani, pyet zemrën tënde, cili është qëllimi im. Jam i gatshëm ta dëgjoj,
cilës qëllimi shpirtit tim. Ma trego, ma trego dhe shikoj një sken tani, shikoj një sken që shfaqet për para teje. Shikoj e veten tënde, duke përmbushur qëllimin tënd në këtë tokë, duke shprehur veten lirshëm plotësisht, në liri të plot. Shikoj e këtë sken, plot gjallëri, plot entuziazm, shikoj e veten në lumturi. Shikoj e veten si po krijon. Shikoj e veten tënde, çfarë po sheh. Shikoj e me ngjyra. Ndjej tinguj, ndjej aromë, shijoj e përjetoj. Shikoj e këtë sken. Ky jeti, i vërtetit ti, e vërteta ti. Ky është qëllimi jotë në këtë tokë. Lidhu me ta, ndjej e përjetoj e shijoj. Dhe vendos si tani duart në zemë. Vendos si duart në zemrën tënde. Dhe në këtë moment mund të shtrihesh. Dhe shijoje krejt të skenë në zemrë. Shijoje këtë skenë në zemrën tënde. Po ndodh tani. Ti je vetja jote vërtet. Ndjeje këtë skenë në çdo qelizë të trupit tënd, të shpirtit tënd, të zemrës tënd. Po ndodh tani. Po e shpreh vetë. Plotësisht. Ndjeje. Ndjeje thellë në zemër. Po ndodh tani. Shiko si po mendon, si po sillesh, si po vepron. Çfarë ke krijuar? Po ndodh tani. Ja dol, ja dol, ja dol. Dhe ndjeje në këtë moment si gjithçka që të pengon lirohet nga trupi jot. Dhe trupi është gjithmonë më i lirë. U lirove, u çlirove, u pastrove krejt nga gjithçka. Trupi është në shëndet të plot, qelizat janë në gjallëri, në shëndet. Ndjeje qelizat në gjithë trupin tëndë. Si buzë qeshin dhe valzojnë në ritmin e shëndetit. Sepse e kuptove të vërtet. E kuptove të vërtet. Ja dol. Me duar në zemër. Bekoje zemër në dashuri. Bekoje trupin tënd në shëndet të plot. Mendje në liri dhe jetën tënd në transformim. Dhe jeto. Jeto. Shpirti kënaq. Të vërtetën tënde. Shpreh të vërtetën tënde. Tani mundesh. Tani mundesh. Ja dol. Ja dol. Nga dal, nga dal. Kur t'jini gati, mund t'hap një sytë, në një botë të re, si njeri, krej t'iri. Ja dolëm.